Agjencia Kombëtare Burimeve Natyrore ka ndërmarrë një fushatë promovimi për blloqet e lira të kërkimit të naftës, teksa ka ofruar për eksplorim bllokun 5 në tokë. Sipas kritereve të shpallura, kohëzgjatja e periudhës së eksplorimit do të jetë deri në 5 vjet, por në bazë të legjislacionit në fuqi, mund të zgjatet deri në 7 vjet. Kontrata që do të nënshkruhet mes palëve do të jetë me ndarje prodhimi, që ndër të tjera parashikon detyrime për punësimin e banorëve të zonës. Kjo nuk është hera e parë që AKBN ofron për eksplorimin bllok nafte, pasi një fushatë ngjashme u ndërmor edhe në vitin 2019, ku u finalizua eksplorimi në bllokun Dumrea. Marrveshja për nisjen e operacioneve të kërkimit të naftës për këtë bllok u nënshkrua me kompaninë italiane Eni në fund të vitit 2019, ndërkohë që dhe për bllokun C pati një shprehje interesi për nënshkrimin e marrveshjes hidrokarbure, nuk u arrit. Për këtë blok u rihap sërish një garë më herët gjatë këtij viti, së bashku dhe me blokun Panaja, teksa kompania shqiptare Energy Development Group ishte e vetmja që shprehu interes. Agjencia Kombëtare Burimeve Natyrore bëri me dije për televizionin Skans se fillimisht kishte shfaqur interes edhe kompania Eni, por pasi u njoh me paketën e të dhënave, informoi se nuk do të merrte pjesë në aplikim. Gjithsesi, deri më tani nuk ka asnjë informacion zyrtar për përfundimin e kësaj procedure. Fushata e radhës e ndërmarrë nga AKBN vjen pas një urdhri të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë me datë 13 shtator 2022, ndërkohë që kompanitë e interesuara kanë afat deri në datën 16 janar 2023 për të aplikuar.